E veta Londrimin dhe qka. Po, po, a, e di çka është çka rrofton. E di. Okej, dhe po nuk i thash me naj qëllim të keq. A mundesh me më përmend? No, se talim kape. A mundesh kape, ta premtoj. Po, I was just asking him uh, që, hu, mos të fole anglisht. No, veç e veta thash, po, a, a, a ka Klodi, a ka me luj me, me qata dy a, thash, Me ka? me... Të e Benita? Yeah. Pasha zotin ju. Edhe i thash, nëse po kallzon, bro, please, se s'po du, Eri. s'po du me ma luj, bro, po një me e kom. I, I, I want to trust you so bad, po, bro, nuk, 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 Nuk I më don't- beson. Yeah, Pse? Pse nuk më beson? I don't know. Ta kam thonë një gjë atje dhe të kam dhënë një përqafim, si shok e të kam thonë nuk luj me ty. Ti mendon që unë e kam loj me Benitën e me Tonin. Unë thjesht nuk i besoj asaj, ajo është tu ngull te ajo, ajo ka mu ngull gjithsesi. Ka me dalë prajmi, ka mu diskutu dhe kjo bisedë ka me mbaru, se tepër ka zgjatë. Kemi pa. I'm so sorry, nuk po du, I don't... Edhe rregull është, po i to gjona që e për shembull, si tash, nëse ti vjen e flet me mu, është krejt në rregull. Pa din qysh, kur po vim i fol me ty, po më vjen shumë rëndë, se po më duket si me të akuzu për diçka që ti ndoshta No, nuk ki Nëse ti e faj. flet si je ty foli tash, është në rregull. Nëse përndryshe ti shkon e flet ose ke reagime të herë tjera, ato është gabim. No, reagim nuk e pata njet me pas, po thjesht e pyeta Londrimin, a, a din gjo, apo E ai çfarë kupton? tha? Tha ju, tha edhe I trust beson, me. tha bro, E beson din, se edhe unë i besoj edhe atij. tha nuk e besoj që e bën me tu. Tha nuk, Absolutisht. s- as po du me menu. Po, kështu vetëm një si, Edhe një sekond. tha, Tash raportin që kam me ty me Londrimin sipas teje vetë po ja luj juve me Tonin e Benitën. edhe tha bro nëse e lun, i mbjen që më ka lujt edhe mu. Exactly. Kurse ai është i pari që i din tana senet mirë. Ai din shumë mirë. Më shumë se ti. Yeah. Se ti as nuk e ke ditë vetë kur e kam bërë këtë punë. Është shumë shumë e thjeshtë loja. Ajo ka dosht, nuk e di çfarë planit ka pas me bë lojë, çfarë tillë, vetëm e di që tu tu bë lojë ka maru, ka fillu me pas pëlqim me të vërtet për mua. Ama te ana tjetër është problem se unë e kam provoku që i kam thonë, po më pëlqen, kështu, para të ditë që kur e kanë, e mbrëmë ja push me Tonin. Unë vetëm e kam bë për me kuptu ajo ku është. Tash, sipas meje ajo ka fillu si lojë, tash i pëlqen me të vërtet, për vetëm arsye se i pëlqen është sepse unë nuk ja kam dhënë mundësinë askujt këtu, as kam Po ti, për shembull, e, ti e ki ato shoqe. po. Edhe mu po më thu shoqe. Pse l- qyre, tu, tu më kallzu mu qysh ki lu me ta, pse mos me dyshu që mos po lu me mu? Unë nuk kam Çka ka no, më no, për shembull Ka dal. që nuk Unë s'kam kallzu ty qysh kam luajtur me, o çka çka kam bërë me ta as pak. No, Po ama vetëm te pjesët fundamentale që janë për shembull ti kur më ke pyet mua të pëlqen Benita, të kam thonë jo, të reagimi që ke pas ti nuk më ka pëlqyer, kur më ke pyet ti a ka të pëlqen, të kam thonë unë jo, po lun me mua, du me zbulu ashtu lujt po ajo. Kaq s'kam thonë. Unë s'jam ty të tregu ty gjë. no, po po du me As nuk thonë. është puna eme me Pika tregu ku po ty. du me dalë është që Se ashtu i bjen keq edhe je, po edhe s'ke në nevojë. në respekt me atë, me të kallzuar për shembull, çka po bëj? Po besom, nuk jam tu bë lojë me ata dy për me na, domethënë na tre lojë bashkë. Këtë ta garantoj. Nuk më beson. Okej, kemi pa kur dalin, se herë ta vonë kanë me dalë këta. Ama kemi kuptu prapë, edhe i herë. Kemi rënë prap me këto fjalë, kemi kuptu që nuk është mirë. Ose pse, pse i menon këto gjona? Se hi thellit me mendime. Seriozisht e kam. No, Mo. I just uh, Vetëm një sekond, po të po. Edhe pse nuk janë përshkruar në punë teme, tostat. Ti tha vullnetar. Po e di. Se zitu kushtrimi që s'ka gatu. S'din ai. Kush s'din, dje, kush i ka bo? Veç një sekond. Ore, unë nuk po kuptoj pse po të vinë ty këto menime, pse i ke këto reagime, pse i ke këto gjana, nuk po i kuptoj seriozisht. unë unë po pra, unë mundova me të No, it's spjegu. okay. Po kur i që- ke të paktën hajde fol me mua, din. Okej, po të qyre në këtë pjesë, merr shumë keq me ardhë me të fol, se bro, mas parë s'po du më bo bajat, okej? Po çka? I don't, No, it's nuk, okay, këtu janë 24 orë, qa me bo? e di. E dyta është faleminderit për kuptim. E dyta është që po më vjen dyqysh si I don't know, s'po du edhe ty me të bo dyqysh në Mos më ban kur gjo. në pa lidhje. Që tash unë gjë shumë thjesht. Sinqerisht, unë e thash, unë me dal javën tjetër. Unë si jam të vepru, unë veproj vetëm sipas logjikës teme në moment, do me thonë, unë nuk jam të planifiku kur gjë. Ja. Të ishte Benicë, normal, unë tash unë nuk mund të marr të ti me të thonë e, se çka bisedoj me Benitën tonë kohën, a No. kupton? Sa i bjen edhe mos me pas se unë pas se prapa të du si njëra, din ja du të Yeah. mirën, a kupton? E Pavarësi- Pa marrë respektoj. parasysh ju çka Edhe keni. nuk pres, edhe nuk pres me më tregu. Po jo se ashtu i bjen tjetër, i Yeah. bjen tjetër raport. Edhe i bjen Besom. shumë keq. Është tjetër raport ai, nuk është shoqëni. Edhe Del keq ajo pjesë. edhe nuk e pres, po edhe në momentin që ti më, për shembull më thu, em, je edhe ku ndosh me zbulu, çto Po, po. çto, i- Po a tash ki unë e dish kam me zbulu? zbulu. Je, po ti apo thu e kam shoqe, Po. edhe prap je mundu m'ja zbulu diçka. Atëherë normal që unë e dyshoj, se edhe mu më ki shoqe, normal që edhe unë e dyshoj, o zot, a din çka u ka don, çka më u ka do me zbulu diçka te unë, apo kupton? You know? O Eliona, të ti e kam kuptu, para se me nisë me i folë këtë gjana. Edhe është shumë në rregull ajo pjesë. Ti s'ke pa kur gjë, kur gjë gabim, edhe të kam thënë s'kam luajtur me ty, me pas dash me luajtë kisha shtiku me motë. Po ty atë ka duk që kum luajtur me ty? Ju, Okej. ju. Unë edhe kur kam folë me Londrimin, unë nuk është që kam thënë ti je tu na lujt neve. Unë kam thënë, jo se ti s'ke folë me mu, ti ke bisedu veç me Londrimin. Na jena pajtu me faktin që me kuptu mirë, kjo për shembull neve na don si shok, apo ka interes apo me diçka. A kupton? E këshir tash, edhe po të ishte interes, këtu mrena në beg kur gjon nuk a din, është e vështirë me i përcaktu gjanat me ditë kush është për interes, kush e ka raportin e të vërtet, kush këta, kush ata, kupton? Do gjana sipas meje vetëm i ndjen, sinqerisht po ta them. Që unë me Londrimin prapë e përsëri se e çoj mirë gjithçka, edhe ja du të mirën. Ama herë ta vonë, ma vonë, nëse don publiku me na majt mrena, herë ta vonë ka me ndodh, apo kupton? Ja. Ama unë këtu, nëse i qes do baza me do persona është sepse realisht unë mendoj që mund na me pas shoqëni jashtë. A kupton? Raportet çdo llojit. A kupton? Po këtu mrena për interesi gjëra kështu, unë po ta them, unë nuk rri me dikan për interes. Unë rri vetëm se kam problem. Këto duhet me pas qartë. Unë rri vetëm me tybën e pa qa problem. 24 orë mos me fol me korkan, nuk e kam problem. Unë nuk rri me dik, se unë nëse rri me dikan, nëse jap kohën dikujt, pasha zotë për men e kam sepse kënaqem në atë aspekt, se për ndryshe rri jashtë aty hin gjakuci ose rri aty ty këshyr ku me di çka, qiellin pe këshyri që edhe rri rahat me veten. Sepse unë jam okay me vetveten, nuk kam nevojë me nejt dikush afër meje me zor. Atëherë normal që nëse lindin raportet mira, shoqëni e gjëra të tilla, normal që edhe ato të ndihmojnë, po kjo nuk do të thotë që ti e ke interes. A kupton? Ka që e bajnë edhe për interes. Ama unë e Londrimi nuk e, besoj kemi dëshmu që nuk ka qenë interes. Se na ditë e parë na ka, atëherë jena bë shok, edhe kur asnjë konfirmim s'kena pas as prej publikut, as prej kurrgjë hiç. As nuk e dim jashtë si janë gjanat. Bela kjo është gjëja që më shumë na penalizon. Ku me ditë? Ama nuk, kjo nuk që tash, edhe te pjesa e Venicës. Unë e veç po më vjen keq sepse po zbuloj edhe do gjëra tjera që janë tu thonë. Edhe kur të vinë momenti, do të thonë unë e di si e menaxhohet pjesa, po kupton. Ama kjo nuk do të thotë që unë jam tu baloj me Benitën e me Tonin. Unë e luaj s'kam bë. Unë i kam thënë vetëm Tonit, inshallah je tu kuptu. Edhe sot ja i thashë në dhomë, i thash inshallah je tu i kuptu fjalitë e gjanat që po dalin. Se aj, unë nuk mundem me shku taj direkt me qit vajzën poshtë. Jo që pe qes poshtë, se, e, që të ke fundja, nëse ajo ka pëlqim për, të, për dy persona, kur gjatë keq nuk ka. Unë nuk gjykoj kërkan. Se nuk më takon mu me gjyku. Është publiku jashtë që vendos qa mirë, qa është keq. Jo une. Thjesht une nuk e pranoj me kanë i shfrytëzuar për loj kaq. Edhe tash se cili ka marrë vesh këtë histori. Ama unë i kam thënë edhe asaj, ti ke lujt. Ndoshta tash i pëlqej për men. Po tash dje tha që janë e njohje. Ty, ty të kam thënë që e prishë çiftin. Për mu tema është të mbaru. Është në rregull kjo pjesë. Më prapë se prapë unë e du si njerë, a din ja du të mirën. Unë e di që e ka zemrën e mirë, edhe pse i ka këto shpërthime ka herë. Po se cili këto ban gabime, edhe unë jam tu ba gabime, me siguri. Thjesht s'po ma cek kush. Po, je ka ban. Cilin? Ha, Se di. Fol. Nëse di. Ja, tash fol. Po në edhe ti bën gabime. Po normal. Po të po shty- njerëz kush- jena. A, Jo, me kanë perfekt, u vi- me kanë perfekt, ti hin te dera, okej, ta japin çmimin në dorë, qysh ditën e parë edhe arrin 33 muaj, këtu si bos me 200.000 euro në xhep. Si. Qa, ashtu si takon askujt. Na, secili këtu vjen me tregu vetveten. Kush nuk është vetvetja, besom bjen. E shihet. Unë jam vetvetja. A kam qef me lujt unë? Po. Kam qef. Nëse situata për shembull rrjedh vet, që unë e shoh që dikush është tu mundu mu më shfrytzu, ose që jam unë, ose unë jam në qendër të asaj situate, normal që mundohem me kthy ka vetja. Ta, se për ndryshe është budallaki. Me e lon situatën me, me, me të rrethu ty, e ti mos me kanë pjesë e situa- situatës në mënyrë aktive. Unë nuk e di ku e ke problemin. Ama, ndoshta e di, po s'po më fol. No, nuk e di. S'ma merr mendja, jo. Ama, okej, Këtë kapelën, as sytë mos të më i pa kërkush. as më hec. Jo, sinqerisht, unë bisedën që kena pasur ne të shumë e mirë, besom, edhe inshallah i ke kushtu vlerë sepse No, shumë, a din, nuk kam thënë atje, Nuk kom fol nuk ma herë du me me dikon lujt me që ty në atë aspekt. E unë as me Benitën nuk jam të lujt në atë aspekt të ndjenjat, besom. Thjesht më ka ardhur inati pse unë me u përdor. Kaq. E tash ajo vetë ka hin lojë, se ajo edhe sot e tha para moje të Londrimit. Tha loja ka filluar edhe unë e luj normal. Më tha ajo vetë e ka pranu. But it's okay. Ama që për shembull për këtë pjesë unë e, tash apo atë më shpjetë edhe ti din informata, se cili din ka i pjesë e din, po nuk em takon mu me u shfaq juve, as juve me fol për këtë pjesë, a kupton? Ti jo, ti, ti me dash me ju gjuj diku i gjuhesh, se ti ja ban edhe toni, ti tha, ti po dhem ti tërko. Valla është e vërtet. Po i dhem. Po kush i Ndoshta. dha zemër këtij sot, apo me di? Oj, zot. Mirë, po ja, po i them kjo. Tash ai ka marrë zemër, tash se di unë atë punë e tina, se cili din për vetveten tek e fundi. Seriozisht unë nuk e gjykoj kërkon. Ama kur vi momenti unë më përgjigj diku i përgjigjem, se s'kam marrë këtu me nejt me më thon dikush diçka unë veç me nejt hesht. Edhe kaq. Qa kam ble une? Followersa, Po, e di. ë, shumë. Sa? S'kam pas nevojë unë. Jo vëlla, unë kom pas. Po, ne, po unë s'kam as, as nuk Po kam shumë. budallak. Po 5000 kom ble brut, po 4000, 1000, 1000 kanë shtu Benic. E di, e, kështë pak ti. Crazy. Po, po. Qeve real. Oj Benit, 1000 kanë shku të mit, po hajt mos më kallë E, ti mu. e sha, sha mund me thonë për ato që i ka 900.000 followers, a? Kush i ka 900.000? Labi në në Instagram, apo gjithë Sa po Labi ka i ka. thu? Një milion? 1 milion jo, po them e, Se u quve. 5000 followersa i kom ble. Ka 900.000? Ty.